O hoxha, është e nevojshme ta pastrojmë varrin kur mbin me të barishte. Prej mirësisë së kësaj feje, këtij islami, është që na I ka treguar rregullat sikur jemi gjallë edhe për ata të cilët kanë ndruar jetë. Varri tek ne si musliman duhet me qenë sa më I thjeshtë. Pra një shenjë tek koka, një shenjë tek këmbët. Me u njoft, pra së është varr. Nëse këto barishte që mbin dëmtojnë, pra për shembull ndikojnë të humb shenja që është guri, pra që është tek koka, guri tek këmbët, atëherë hiqen. Për ndryshe, nëse nuk dëmtojnë, nuk ka problem. Normal, duhet kemi kujdes mos me ndërtu varrin. Ka ndalesë. Dhe hadithi është tek Sahihu I Muslimit. Pra dhe me ju përmbajt rregullave të Islamit, sikur jemi gjallë, por edhe për ata që kanë ndruar jetë. Normal ne nderojmë të vdekurin, pra ka ndalesë, pra në të njëjtin hadith ka ndalesë edhe me ul, pra mbi varr. Allahu I ruajt.